Një gjykatë spanjoll ka thirrur vajzën e mbretit të Spanjës, Juan Carlos, për të paraqitur në gjykatë nën akuzën e mashtrimit për pastrim të parave. Infanta Cristina është akuzuar se ka lidhje me bizneset e bashkëshortit të saj, Iñaki Urdangarin, i cili është në hetim për keq përdorim fondesh. Princesha tashmë është zyrtarisht një e dyshuar dhe do të paraqitet në gjyq më 8 mars të këtij viti. Gjykatësi i Palma de Mallorca, Jose Castro, urdhëroi që princesha të paraqitej për të marrë në pyetje rreth lidhjes së saj me Urdangarin në një firmë të quajtur Aizon. Vitin e kaluar, pronat në emër të burrit të saj u konfiskuan përkohësisht pas akuzave se Urdangarin, duka i Palmës, kishpërdori miliona euro të fondeve publike për një fondacion bamirësie të cilin e drejton të vet ai. Bashkëshorti i princeshës së Spanjës mohoi kategorikisht një gjë të tillë dhe më pas nuk u akuzua për asnjë krim. Infanta Cristina është vajza e dytë e mbretit. Ajo ka një motër më të madhe, Infanta Elena, dhe një vëlla të vogël, Princin Felipe.